në hapësirën rezervuar të ftuarit, ashtu sikurse e cekëm dhe pak më larë sot do të fokusohemi me ish deputeten e lëvizje socialiste për integrim, zoja Nora Malaj që ndodhet me mua në studio. Mirë mëngjesit, dashur. Mirë mëngjes, po unë kam qef që të prezentohem jo me këtë ish, se i kyshis më pëlqen fare, për arsye se në leksikun e ligjërimit, zakonisht nuk thuen ish, po thuen deputet për periudhën kaq dhe kaq, që je në korrektësinë e raportit. Më pëlqen të them më mirë pedagogi në fakultetin e Marin Bardeti që më fal. Marin Bardetin e kemi afër. Në Universitetin Mesjetar të Tiranës për psikologji sociale. Më bëri po shpia uroj dhe Marin Bardetin për ndërtimin e bukur që po bën, sepse mos është një kështu energji ose mos është një kjo fjale që e tha, mos ndoshta do ndjell diçka të re. Ndoshta. Faleminderit që erdhe. Faleminderit që erdhe. Si jemi, shëndet. Mirë, tani jam mirë, sigurisht që ka ato oscilacionet e saj, për shembull Covidi të lë ca probleme. Problematika, sidomos që lidhen në drejtim të ke nevojë të marrësh ripreson çik më shpejt, duhet të pish një dy kafe më shumë se sa herët e tjera që të marrësh energjinë, të lë atë memorinë e shkurtër që hera herës kur e kërkon emrin me zor të vjen dhe mund të ndodhi dhe siç ndodhi tani konotacion apo ka probleme të tjera që lidhet me gjymtyrët, me flokët, me gjërat, po them që janë të riparueshme në kuadër. Në fakt, biseda e fundit që kemi bërë së bashku ka qenë sa i takon COVID-19 kur ju personalisht ishit infektuar. Tani më që kanë kaluar kohë duhet të themi çfarë kujton nga ato ditët e errta, duke mos bërë që ju personalisht të ktheheni në kohë për të kujtuar një situatë shumë uar kam përshtypjen unë për ju personalisht, po gjithsesi kam përshtypjen që ka vlitur si një mësim i vyer. Anë dashur, kur vjen virusi, ai thotë hap derën dhe nuk të pyet fare që a mund të hyj apo jo. Është virus shumë antipatik se troket pa pyetur fare, por unë dua ti këshilloj të gjithë dëgjuesit e radios suaj të mrekullueshme që të mos trëmben, që të kenë kujdes, por mbi të gjitha, kur kanë familjarë të sëmur, sepse tashmë përshikojmë që është përhapur jashtëzakonisht shumë dhe ka kapur edhe mosha të reja, dhe fatkeqësisht kemi patur të humbjer në këtë mosha, të jemi të kujdesshëm, sepse një nga problemet nuk të vret virusi, të vret ankthi, të vret paniku, dhe të vrasin edhe situatat e tjera të cilat shpeshherë nuk i menaxhojmë për të mos hyrë ke historitë e problemeve që kemi në sistemin shëndetësor dhe për të mos hyrë në ngjarjet e shëmtuara, të trishtuara dhe të një sistemi i cili fatkeqësisht koronavirusi na tregoi bëri një skaner të gjitha situatave të vështira që ne po kalojmë. Zysh, duhet thënë që ditën e djeshme kryeministri i vendit tonë zoti Edi Rama ka parë lajmëruar sërish që gjobat do të ashpërsohen sa i takon bareve, restoranteve, bizneseve në tërësi që nuk po i zbatojnë ashtu sikur se duhet rregullat kundër COVID-19. A mendoni vërtet që COVID-19 ka lidhje të drejtë për drejtë me gjobat? Sa më shumë gjoba, aq më pak infektime? Kjo është në fakt që është diskutuar dhe po diskutohet. Tani historia e atij që mundohet të bëj sikur po drejton shtetin, është si historia e tillë që bëni si the mund, po mos bëni si bëj unë. Dhe kjo është atje pa vlerësueshme dhe pa e vërtetë sa që në kalvarin e mundimeve që kalojnë shqiptarët, ku kalvari më i madh është problemet e jetesës dhe kostot të cilat tashmë po rriten pafund si rezultat i krizës. Kriza nuk është se ka shkruar në ballë unë jam kriza, po ndihet përdite më shumë me të ardhurat që marrin qytetarët, që unë jam e bindur për tej retorikës politike. Pra së bashku s'po bëjmë retorik politike. Po themi ca të vërteta, të trishta, se populli thotë të vërtetën e dua, po nuk dua të ma thuash. Dhe unë e di që në mëngjes, në fakt nuk është shumë qef t'ja thuash që shiko se ti nuk je mirë, apo ti them unë vetes që shiko nuk jam mirë. Dhe unë dua të jap energjinë pozitive, por duhet i themi ca të vërteta se në të kundërt pastaj. Në vend që të ndërtojmë realitetet mira, ndërtojmë realitetet të brishta dhe situata të vështira të cilat unë mendoj që nuk është problemi i masave të rrepta. Sigurisht masa duhen, sepse prandaj quhen masa për të parandaluar të keqen. Po tani kur sistemi ka arritur që qytetarit mos jetë besush, i besueshëm, ku kostua e problematikave të shëndetit është rritur jashtëzakonisht shumë, kur pamundësia e mjekëve apo infermierëve të korruptuar e kanë kthyer këtë qasje në një
kaos të humbur, le të dari bloku të vendosi taksa apo të vendosi gjoba, ajo nuk përbën vlerë, për kundra zi është antivlerë dhe nuk bën gjë tjetër, vetëm se arrit atë që quhet zëmëratën poplore dhe I bën njerëzit më posbesues ke qeveria dhe pastaj njerëzit nuk kanë gjë tjetër, po I ka pa ajo që quhet amoku. Dhe amoku në psikologji është një sëmundje e cila në fakt të shfaqur në një periud shumë të hershme të njerëzimit, ajo ishte një gjëndje që kur e kapte individin, ai vraponte, nuk ndalonte së vrapuari derisa pasaj nuk kishte më fuqi dhe ishte detyruar të jepte, domethënë të stoponte dhe të binte në gjendje kështu kome nga vrapi I madh. Kështu na duket edhe neve sikur kemi arritur në këtë gjendje dhe duam të hikim dhe të hikim dhe të hikim. Vrap nga COVID-19, vrap nga përmbytjet, vrap nga ekonomia e dobët, vrap për ku? Për emigracion nga mbështypjen unë. Në fakt, në kanë ardhur disa shifra, zyrsa I takon emigracionin, të gjithë ne e dim që fenomeni e emigracionit duket sikur po është shtrirë tani më gjatë e gjërë në Shqipëri, çdo vit po na serviren shifra atjet alarmante në këndvështrimin ton e sa I takon kësaj plage sociale. Nga Shqipëria janë larguar 600.000 persona që nga viti 2011. Këto janë shifra zyrtare të Instat. Në fakt, po ti referohesh shifrave të fundit për te instancit që janë shifra që deri diku përputhen në 2015 numri I sipas analistëve dhe analizave ndërkombëtare nga institucione shumë prestigjioze ka arritur 650.000 thot revista Monitor dhe I referohet këtyre dhe në analizën që bën revista Monitor, po dhe në analizën që bëri edhe profesor Gëdeshi në kuadër të një studimi që bëhet për problemin dhe për terminologjinë e re që ka hyrë shpopullimi vendit, shikojmë që ka fasha njerëzve që kanë hikur janë nga mosha dhe që kanë tendencën për të hikur, janë nga mosha, dikur kanë qenë 18 deri në 32, tani jemi në moshën 32 edhe deri në 56 vjeç. Pra nga 18 deri në 56 vjeç, është fasha e njerëzve të mirë arsimuar, është fasha e njerëzve që marrin dhe një pak shumë të mirë, por ata ikin për disa arsye, të paktën ato që kanë shprehur, ikin për të mos u kthyer më mbrapa dhe janë fasha e njerëzve të cilët janë më të aftë në procesin e punës, të cilët në fund të ditës shteti ka interesit I mbaj për të rritur produktin e tyre, për të rritur remitancat, për të marrë të ardhurat që ata sjellin, por njëkohësisht edhe për të plotësuar buxhetin e shtetit I cili lidhet pas edhe me detyrimet që ka për moshën e tretë apo për kategoritë e njerëzve të cilët tashmë duhet të realizojnë ato që quhet mosha e pensionit dhe pensionet e tyre ndonse janë minimaliste. Kjo quhet kriza më e madhe që po I ndodh Shqipërisë. Kriza se nuk kemi më tani me një hemoragji të trurit, po kemi me një ikje si të dedikuar para me si me një drejt kalim të detyrueshëm dhe kjo vjen nga disa faktorë. Faktori I parë është dhe kryesori në analizën që ata kanë bërë është që qytetarët nuk ndjehen të sigurt në vendin e tyre. Të mos ndihesh I sigurt do të thotë edhe nëse ke rrogë të mirë dhe nëse ke problematik, ti nuk ndihesh rehat pasi të drejtat e tua kushtetuese të janë shkelur tashmë. E dyta, qytetarët mendojnë që siguria dhe garancia e fëmijëve të tyre është e pamundur për të qenë në këtë situatë ku jemi, ku kemi një shtet pa rregulla dhe pa ligje dhe kjo në fjalët e standardeve të leksikut social quhet anarshi. Pra kemi një shtet që nuk kemi shtetin e së drejtës, nuk kemi shtetin që e quan njeriu të barabartë me ligjin dhe që ligji duhet ta mbrojë ose liria ime fillon atje ku mbaron liria anës apo vendimarrja që ti duhet të bësh duhet të jetë kolegjale dhe ku komuniteti luaj rol pasi si vjet dekada e përcaktuar nga organizma ndërkombëtar është quajtur dekada e komunitetit dhe dekada e klimës, do që do të thot janë dy prioritete shumë të rëndësishme që lidhen me vendimarrjet dhe me rolin që ka komuniteti për zgjidhjen e problemeve. Ne shikojmë çdo ditë që zgjohemi në mëngjes, shohim ndryshime të jashtëzakonshme të
të vendit jo për mirë, por në regres quhet kjo, kjo quhet në regres me gjithë tendencën për të paraqitur të bukura gjërat, me gjithë tendencën për të thënë që shikohet ne po ndërtojmë atë që të tjerat nuk e kanë ndërtuar. Jemi në një situatë ku qytetari është i pasigurt, është i pagarantuar, pagesat që ai merr nuk i asigurojnë standardin e cilësinë e jetës. Sistemi arsimor ka ende të në rënet lirë, sistemin shëndetësor e ka të pavlerëshëm. Duket sikur është kthyer në një mision që çështja e migracionit në vendin ton, pra gjithë secili nga ne ose shumë qytetarë ose pjesa më e madhe e qytetarëve tan, po mendojnë që të bëjnë një shkollë, të marrin një diplomë në fund për të shkuar jashtë vendit të tyre. Dhe kjo dhëmbëzësh. Sidomos për brezin e ri kanë përshtypja. Absolutisht që kjo të dhëmb dhe absolutisht në këtë situatë ku jemi, unë kam dëgjuar dhe edhe iderat të qartura që njerëzit edhe në situatë pandemie kanë kërkuar që të bëjmë pagesa edhe në format të ndryshme, pra jo vetëm të ligjshme, edhe të jashtëligjshme, si e si që të gjenë mjete për të hikur nga vendi, duke dashur sepse nuk e durojnë dot më. Këtë jemi anë e dashur në atë që quhet depresion social. Dhe depresioni social nuk do të thotë që të kesh vetëm pesë të ardhura dhe të jesh mirë, se ti nuk jeton në ishullin e vetmuar. Është shumë e drejtë. Është e nevojshme që edhe unë të jem mirë, po dhe ti të jesh mirë, po edhe zotëria që kemi këtu afër të që na bën gjithë regjinë e këtij emisioni, duhet të jetë zakonisht shumë mirë, se nëse ne nuk jemi të tre mirë, nuk mund të japim dhe të përçojmë energjinë. Po e tillë është edhe raporti që kemi me qytetarin në të përditshmen tënde, po dhe me atë qytetarin që ti jeton në shkallën tënde ku ndan të përditshmen apo ku dëgjon situatat të vështira, po njëkohësisht edhe me rrugën ti po vetëm të shohësh se sa të stresuar janë njerëzit në mëngjes dhe konfliktet që mund të lidhin nga situata shumë banale, por që njerëzit nuk menaxhojnë dot më atë që quhet ankthi dhe frika. Dhe ankthi dhe frika të ul imunitetin si qasje sociale tashmë, jo vetëm si njeri, dhe të bën që ti realisht të mos jesh i sigurt, i barabart, dhe jetën mos ta jetosh ashtu si duhet. Stresi, ankthi fillon sa hapsyt kur ti ngecën në trafik. Jo, fillon sa hapsyt kur ti hap çezmën dhe nuk të vjen uji. Dhe ndërkohë që ti pret dhe thua, kur biesh ju ti shikon je duke dhënë mësim online dhe pa pritur interneti ka hikur sepse është hapur diku, po bëhen ca punime, po punime që nuk mbarojnë kurrë dhe sidomos në periudha fushatës e keni vënë, në periudha fushatës hapen gjithmonë ca gropa. O për të groposur ca, o për të rivarosur ca, sepse sinqerisht është një situatë që nuk mbaron kurrë në çdo, po të shikosh jo vetëm në qytetet e Tiranës, por edhe në qytete të tjera. Është një tendencë për treguar që ne jemi punë mbaruar, në fakt nuk jemi punë mbaruar, por jemi punë paguar, se bëjmë punë atëherë kur na paguajnë, jo kur mbarojmë. Dhe ky stres fillon pra me mëngjesin, fillon me pamundësinë që njëherë mund të ikin dritat dhe pastaj të vinë dritat, se s'po flasim vetëm për Tiranën, po flasim për lufta më e madhe bëhet në qytetet e tjera, për të vajtur dhe për të nisur pastaj që rrugët janë shtuar numri i makinave dhe ndërkohë që rrugët nuk janë zgjeruar dhe nuk kemi patur investime të mëdha në këto 8 vite, absolutisht në asnjë, kemi patur investimet e PPP-t, po jo ke këto. Mirë që kemi dhe kemi bërë korsi biçikleta, është thuajse. Po puna është pa. Aty na kishte ngelur. Po, jo, shumë e mirë do ishte korsia biçikletës nëse ne do kishim një edukim të kësaj natyre dhe nëse ne me të vërtet mjetin katër rotak ose makinën, nuk do ta përdornim dhe do përdornim dy rotakun. Puna është që neve nuk e para nuk futen gjërat me forcë. E dyta, do kohë për ta rregulluar këtë qasje dhe futet në vendet, në popujt e lodhur që tranzicioni, kemi 30 vite tranzicion. Dhe mbas 30 viteve tranzicion, po të rikthehemi, çfarë kemi bërë? Kuptojmë që kemi bërë një populli thot çorovole, një lëmsh të madh. Gjullurdi. Një gjullurdi që nuk është në kurr nuk e kemi qartësuar situatën dhe kjo përfaj të gjithëve, do thoja unë, po mbi të gjitha, për fajin e atyre oportunistëve që kanë zgjedhur të bëjnë sikur janë me të vërtetën, të
ti përkëdhelin shpirtin apo shpatullën apo shpinën atyre që drejtojnë dhe të thonë që unë jam me ju. Dhe kur vjen puna për vendimarrjen e tyre që është drejta votës, të tërhiqen dhe të mos japin asnjë lloj alternative. Kjo është më e madhe se çdo gjë tjetër, edhe ata që janë militantë të kajeve të ndryshme apo dhe ata njerëz që në fund të ditës kanë guximin, guxojnë, flasin dhe marrin ca kauza dhe në kauzat e tyre nuk kanë rëndë se fitojnë apo jo, po fiton zëri i lirë që është shumë i rëndësishëm. Zëri i lirë dhe i lartë i tyre është e vërtetë. Mirë. Dëgjues do të ndalemi vetëm për pak në një hapësirë muzikore. Zoja Nora Malaj ka mbështypjen Endrin dhe Stefin, e kemi dëgjuar shpesh herë. Dhe i kemi do shumë. Do dëgjojmë pak fare se çfarë thon për emigrantët. Dëgjuesit e dashurinë në Radio Kontakt në frekuencën 89.3, ndërsa jemi me zonjën Nora Malaj, po diskutojmë rreth aktualitetit të zym, duhet thënë, të këtyre kohëve në vendin tonë. E rëndësishme është, dashur, kam përshtypjen unë të mbajmë shpresën gjallë. Sigurisht që të mbash shpresën gjallë, duhet të bësh disa lëvizje për arsye se shpresa gjallë nuk mbahet thjesht se duhet mbajtur, po duhet motivuar dhe duhet angazhuar dhe angazhimi nuk është vetëm angazhim politik, po është edhe angazhim qytetar. Duken si fjalë të mbyllaja këto, po në fakt janë realitete të vërteta. Janë realitete të vërteta se të mendosh që një nën do të rrisë një fëmijë, një vajzë apo një djalë në këtë vend, po e ka të vogël, ndërkohë është i pasigurt se shkon për të marrë ushqime dhe nuk di çfarë ushqimi merr. Shkon për të blerë produkte dhe nuk e din çfarë produkti është. Shkon për të marrë ilaçe dhe pjesa e ilaçeve është e skaduar. Shkon për të dalë ke parku dhe parku papritur është kthyer në beton. Shkon për të ecur në rrugë një prind i cili apo një fëmijë që do të shtyjë prindin me karoc dhe nuk e ka rrugën për komunitetin e me aftësi të kufizuar. Bie bashkë me karocën. Dhe bie bashkë me karocën. Shkon për të bërë pazarin dhe për të marrë çmimet dhe papritur nga dita e parë në ditën e dytë ti shikon që çmimi ka lëvizur aq shumë sa që ti thua çfarë ka ndodhur? Dije me kaq të ardhurë, un merrja kaq produkte. Sot me kaq të ardhurë marr shumë pak produkte. Dhe atëherë pyetja është për të nuk po themi pasaj që për të blerë një shtëpi me këto më mirë mos ta përmendim nuk arrin dot që nuk e di nëse keni parë, më fal që t'ju ndërpres, nuk e di nëse keni parë një raport të fundit sa i takon në shitjes së shtëpive në vendin ton, ku vlera për të blerë një shtëpi në vendin ton ishte e barazvlefshme me një shtëpi në Venecia, në Itali. Dhe të mendosh që pastaj në gjithë të situatë dhe në të gjithë të histori neve marim ca të ardhura që janë minimaliste në raport me qytetarët venecian, bëjmë një punë, jo një punë, po bëjmë disa punë dhe çuditërisht në 2-3 punë apo 4 punë taksohemi edhe për punën e dytë, dhe për punën e tretë, dhe për punën e katërt. Pra, një vend me resurse manice, një vend me klim prallore, një vend me det, mal, lum, liqen dhe çdo gjë dhe një vend që menaxhimin e tyre e bëjnë ca njerëz të cilët vetëm adetar dhe patriot nuk quhen. Të cilët është, i kemi sjell ne po dhe të cilat jo ja është vjedhur populli në dy pozicione. E para nuk ka shkuar për në votime dhe dyta është shitur për tre aspra. Thuaj dikur ose shitur për një thes me miell që është edhe më e dhimbshme se sa kaq. Kjo tregon që e gjithë kjo situatë është e tillë që ky depresioni duhet lëvizi. Dhe lëvizja ndaj depresionit është atëherë kur ti ke vendosur dhe thua që po, unë kam fatin tim në dorë, sepse unë duhet të shkoj në votime dhe të bëj zgjidhje dhe zgjedhje. Për herë të parë si vjet në këto votime ka program të rëndësishëm për të kaluar nga kriza në zgjidhje imediate, por ka njëkohësisht dhe vlerë reale të individit i cili ka, do të ketë valencën e lartë në zgjidhjen e disa problemeve në mënyrë që parlamenti të mos kthehet në foltorin më dramatike dhe më jashtë çdo profesionalizmi apo etike, po të kthehet si një qendër ku njerëzit të dëgjojnë zgjidhjen e problemeve nëpërmjet hartimeve të ligjeve të mira, jo ligjeve të
dedikuara për oligark apo për kapjen e ekonomisë nga një grup njerëzish. Zoja Malaj, zgjedhjet e kemi shumë afër, ndërsa fushata elektorale tani më duket sikur është shtrirë në çdo qytet të vendit tonë. Në kënd mështrimin tuaj gjithmonë, unë se ka dhe pak më lart ish deputete e Lëvizjes Socialiste për Integrim, ndërkohë premtova që nuk do flisnim për politikë, por është e pashmangshme të mos flasësh për politikë aq më tepër për politikën e tanishme. Çfarë do bëhet me zgjedhjet e 25 prillit? Ka shumë polemika, duket sikur janë zgjedhje dhe duket sikur është një garë shumë e vështirë. Jo, unë mendoj që zgjedhjet e 25 prillit janë shumë të rëndësishme pasi e para është pozitive se jemi në kohën e pranverës dhe në pranverë gjithmonë energjia është më e mirë se fillon lëviz gjaku, ajo adrenalina ngrihet shumë dhe si rezultat i ngritjes së adrenalinës sigurisht mund të ketë edhe situata të cilat mund të krijojnë produktivitet, po mendoj që jemi në pikën ku neve duhet flasim për alternativat e zgjidhjes tashmë sepse keqja nuk ka nevojë të më të konstatohet, është konstatuar aq shumë dhe po thuhet aq shumë sa që të gjithë njerëzit janë të mërzitur. Njerëzit kërkojnë cila është zgjidhja. Personalisht garoj në qarkun e Tiranës dhe si detyrim institucional nga partia dhe nga Lëvizja Socialiste për Integrim kam për të menaxhuar 110, por kësaj radhe jam mbas 22 viteve në politikë, kësaj radhe jam në kryeqytetin ku jam lindur dhe në vendin ku kam dhënë kontributet e mia, të cilat për fatin tim të mirë kur i shoh tani sidomos në kuadër të fushatës ku takon edhe njerëz të cilët ti për X arsye nuk e ke patur mundësi të takosh dhe kupton që ish nxënësit e tu sot janë bër personalitete, janë rritur, kanë fëmijë dhe kur ti dëgjon fjalët që ai të ka patur idhull, ti e kupton që ke lënë një mbreskë ai apo ke ajo dhe kur me krenari thot fëmia si shiko kjo është zyshnora zysha ime e cila të kam thënë që na mësonte letërsinë që sa shumë e donim dhe sa e bukur është letërsia dhe shumë gjëra më ka mësuar zyshnora dhe fëmijët që të shohin aq sa një ditë mbesa ime kur dëgjoj një ligjërim të tillë më tha unë na por çfarë ke mësuar atyre ti që ato të donin aq shumë dhe un kuptova që kisha lënë dashurinë. Atëre dashurana. Për të fushata është e bukur, është e bukur sepse para nëse ti e ndjen dhe kjo është edhe slogani personal i imit, për te slogani të LSI-s që kemi ta kthejmë Shqipërinë në shtëpin tonë, sepse shumë e rëndësishme që të mos kemi më këtë shpopullim, mos kemi këtë hikje, mos kemi këtë dhimbje e cila është një dhimbje që në një mënyrë apo në një tjetër mund ta kthehet në plagë, në breng dhe të dëgjojmë këngë pasaj të trishtuar, siç dëgjuam përpara nga vëllezërit Korçar. Po unë mendoj që slogani im është të drejtosh duke rritur ndjeshmërinë. Ç'do të thotë të jesh i ndjeshëm. Duket sikur shpeshherë politika është pragmatiste. Sigurisht në pragmatizmin e saj, vendi nuk drejtohet më me arrogancë. Një nga problemet më të mëdha që ka sot pushteti aktual. Vendi drejtohet me melankoli, vendi drejtohet me dëshirë për ta kuptuar atë tjetrin. Vendi drejtohet me dëshirën për të hequr kpucët e tua dhe për të veshur kpucët e atit tjetrit, për të kuptuar ku i dhëmb dhe si mund të realizosh dhe si mund të zgjidhësh sa probleme. Sigurisht nuk mendohet që mund të përfundosh të gjitha, por ka shumë rëndësi programi që ti paraqet ke elektorati, programi që është i thjeshtë, programi i që e atyre 5 pikave që ka LSI-ja për të dalë nga situata emergjente, e krizës ekonomike, programi për të fuqizuar sistemin e arsimit, sistemin e shëndetësisë, për të fuqizuar ekonomin, për të realizuar atë që quhet produktivitetin e domosdoshëm për bujqësinë e cila është kryefjala e nevojës që ne kemi për të zhvilluar dhe për të ndërtuar Shqipërinë në kuadër të gjithë vlerësimit të saj, por njëkohësisht dhe programi për të parë çdo qytetar dhe çdo shtres të grave, të burrave, të moshës së tretë, të të rinjve, të të rejave, të të papunëve, të atyre që kanë status të veçantë, për t'u dhënë statusin e merituar dhe për ta bërë jetën më të bukur dhe për ta bërë jetën që barazia dhe gara të jetë e barabartë për gjithë dhe ti të jesh garantuesi i standardit dhe cilësisë. Prandaj është shumë e rëndësishme zgjedhjet e 25 prillit dhe prandaj janë shumë të rëndësishme që njerëzit të shkojnë në votime. Sot
Un personalisht në mendoj që kjo është edhe gara ime e fundit në gjithë të kalvar të gjatë, pasi mendoj që në një të ardhme klasa politike duhet t'ia lërë vendin një frymë edhe më të re dhe mendoj që ne duhet jemi mentor të mirë të atyre që japin kontribute dhe t'i grishin për të ardhur në politik, pasi politika është e bukur, se njeriu thotë, Aristoteli thotë, njeriu është kafshë politike dhe nuk është vetëm instinkti, po është edhe nevoja që kemi për të bërë të gjithë bashkë, për të bërë zgjidhjen dhe prandaj Un kam shumë besim që LSI-ja kësaj radhe do jetë një parti me surpriza të bukura, një parti e cila do vendosi ato që quhet oponencën konstruktive për të realizuar programin dhe për pikat që janë të panegocueshme për t'i çuar deri në fund dhe për të krijuar një raport kontraktual. Që quhet raporti kontratës me qytetarin. Dhe personalisht kontratën me qytetarin e kam në tre drejtime. Në drejtimin e arsimit dhe në mos lejimin që tashmë ajo GDP-ja e famshme të ketë më hapësira për tu interpretuar si duhet. Në ligjin e moshës së tretë për ta çuar dhe jo vetëm për ngritje pagë etj etj, por për të fituar statusin mosha e tretë dhe në fuqizimin e gruas si një nga sfidat më të mëdha të shoqërisë, se thuhet, nëse ke edukuar një burr, ke edukuar një familje, dhe nëse ku e fuqizuar një grua, ke fuqizuar një komb. Një shoqëri të tërë. Një shoqëri të tërë. Është shumë e vërtetë, është shumë e vërtetë gjithçka tham, po e rëndësishme është që të japim një mesazh për të gjithë njerëzit kanë mbështypjen unë për të gjithë dëgjuesit që janë lodhur nga politika. Ju ka humbur shpresa. Ajo drita në fund të tunelit që gjithë secili nga ne duhet ta ketë, por me të gjithë këto halle probleme që njerëzit kanë sot duket sikur ajo drita është zbehur tani më për shumicën nga njerëzit. Çfarë mesazhi keni zonja Malaj për pikërisht ato njerëz që As në base nuk duan të shkojnë të votojnë. Vota është shumë e rëndësishme. Por si t'ja mbushim mendjen pikërisht këtyre njerëzve që u ka humbur shpresa për çdo gjë? Të gjithë bashkëqytetarëve të mi, miqve dhe mikeshave, burrave dhe grave, djemve dhe vajzave, dhe atyre që kanë mbushur moshën për të shkuar për të votuar, duhet kuptoni një gjë që është shumë e rëndësishme. Kur keni ardhur në jetë nuk keni zgjedhur as nënën, as babain, as familjen, as gjuhën, as origjinën, as vendin. Por keni zgjedhur të vini në këtë jetë dhe të respektoni vlerën tuaj, familjen tuaj, shoqërinë tuaj. Nuk ka rëndësi nëse ku shkoni për votime, nuk shkoni as për Norën, as për partitë dhe as për kandidatët. Shkoni në radhë parë për të respektuar individualitetin tuaj dhe të drejtën tuaj që është një drejtë e pamohuar e votës. E para do t'ju ftoja të zbatonit dhe të realizonit ëndrrën shumë të rëndësishme, të votonit dhe të ushtronit të drejtën tuaj nëpërmjet votës. E dyta, të mos ta lejoni që vota juaj të shpërdorohet. E treta, të besoni ka ata njerëz që ju mbushin dhe ju bëjnë të ndjeheni krenar. Dhe katërta, zgjidhni njeriun që ju përfaqëson. Nëse mendoni që Nora Malaj ju përfaqëson, zgjidhni atë. Nëse mendoni që Nora Malaj s'ju përfaqëson, zgjidhni dikë tjetër. Po zgjidhni me ndërgjegje dhe atëherë do jeni të sigurt dhe të garantuar që ardhmja do jetë juaja. Pasi nuk mund të garojmë të gjithë, por mund të zgjedhim të gjithë. Ju ftoj të shkoni më datën 25 në votime. E ndërsa, unë të falenderoj për gjithçka the, absolutisht që optimizmi juaj është për të vlerësuar dhe për t'u trokitur nga ana tjetër. Faleminderit. Do shihemi mbase në tema të tjera ku në fokus do kemi gruan, femrën shqiptare që gjithnjë me ato stereotipet duket sikur nuk po çon kokë në vendin tonë. Po Ana, do ta shohim po në një qasje tjetër. Në një qasje tjetër. Do ta sjellim si ndjesi gruaje në përmjet bashkëbisedimit, jo vetëm tonit, po pse jo edhe telefonatave. Pa tjetër, pa tjetër, gjithë të mira, të falenderoj dhe suksese. Faleminderit, suksese dhe juve. Dëgjuesit dashur, faleminderit që na dëgjuat, ishim me zonjën Nora Malaj në këtë transmetim live të emisionit Kontakti Mëngjesit. Ju patshi një ditë të bukur dhe një ditë të mbarë, ndërsa ne do të dëgjohemi së bashku nesër në orën 7:30 si gjithnjë ju pres në Radio Kontakt në frekuencën 89.3. Kalofshi bukur.